Qimi me Alfën, Delorta dol karburator dhe unë me Billin. Do shojmë kush do eci më shpejt nga këto dy. Çuna kemi ardhur në Prez, jemi në majtë të Prezës, poshtë Proteinës, restorant Proteinës, është një garazh. Garazhi i Çimit, shkëlqim jemi në Xhiut. Shikoni pak. Ky është dështimi im. Këtë vite kam 3 vite që tentoj ta riparoj në mënyrën perfekte, por asnjëherë nuk ka dola. Është një motor që nuk është bërë nga mua. Kështu që ajo që ka ngelur të bësh një autopsi, jo një riparim, një autopsi të këtij motori. Do ta heqim motorin, do ta shmontojmë, do shoh kush është problemi dhe nuk do vendoset më ky motor këtu. Do përdoret për pjesë. Por me çfarë do ta zëvendësojmë dhe me çfarë unë do riparoj këtë dështim që nuk mund ta bëj këtë makinë në mënyrën e duhur. Shikoni pak. Atëherë, ky është motori i vjetër. Besoj e mbani mend për vitet që bëj. Çdo gjë është perfekte, disipatori karburator, unë kam bërë, pra gjithë dijen time e kam qarë këtu. Po ka probleme. Ka probleme, ka testallet e çara mendoj unë, sepse kur nxehet i bie komprimimi dhe me çfarë do ta riparoj. Shikoni pak. Shkova në Kosovë, gjeta një motor me 180 orë pune, 1.6, industrial. Pra do shmontohen, do hiqen gjitha marinat, s'ka asnjë pikë vaj, thjesht ka ndenjur. Asnjë pikë bloze këtu. Pra, i kam në vërtet 180 orë pune. Është për përdorim statik, jo dinamik, pra ka qenë me karburator industrial, distributor industrial për 3.000-3.500 euro dhe ne ta bëjmë dinamik. Do heqim unazat nga testata. Unim pak presionin, ka unaza industriale gjithmonë të testata që të rrisë pak komprimimin, të uli pak komprimimin dhe do bëjmë një test për komprimimin me gjitha gjërat ka marrë vekla nga Elbasani dhe do vendoset atje. Për 2-3 ditë mendoj që marroj punë dhe video e plot det në YouTube. Shpresojmë t'ja dalim që ky Beetle, versioni vetëm luksoz, pra ky është versioni luksoz një Super Beetle, është si versioni poshtë, 73-74, është perfekt. Ky meriton të ketë atë motor, 1.6 nga 1.3. Ky është 1.3, por është dual port. Është shumë i mirë për parakalim, por nuk është mirë për tërheqje. Ka një tërheqje të ngadalë. Pa cruiseri i këtij është mirë, po torku është i ulët. Ndryshe me këtë motor, ky fillon me 40 km fuqi që 1000 xhiro. Pra, momentin që ti ndes, heq këmbën nga friksioni, ky ka 40 km fuqi që në momentin e parë dhe i rrit në 50 kur shkon 2500 euro, 3000 euro. Është një dhuratë që ja bëra Çimit pavarësisht nuk ta le. Pa ta shpërblyer, ta pastrojmë, hapa sapi, do filmohet, do vendoset këtu, dhe po këtu në garazh do montohet atje. Do bëjmë një test drive. Çimi me Alfën, Delorta dol karburator dhe unë me Billin. Do shohim kush do eci më shpejt nga këto dy. Kjo është perle.